Pas një plagosje të rëndë me armë zjarri në kokë 6 vite më parë, Enver Karaj, 57 vjeç, humbi shikimin. Që për asaj dite jeta e tij dhe e familjes u shkthyer në një përballje të vazhdueshme me vështirësitë dhe mungesën e mbështetjes. Në një rrëfim për Vizion Plus, bashkëshortja e Enver Karaj e dëshpëruar thotë se ndihma monetare që ata marrin nga shteti është e pakët, ndërsa të dy bëjnë dhe një apel. Çdo ditë që në mëngjes deri në darkë jeta e një njeriu që nuk shikon është shumë e keqe. 120.000 lekë që mund të morë një verbër sot në këtë ditë nuk të del as për të marrë një Tajlon hot për grip, jo për gjë tjetër më. Mund të më shkoj gati ke 120.000 lekë vetëm ilaçe. Të paktën dhe këto të kenë një pagesë, një pak që për nevojat e veta. Lutemi që edhe pagat të ngrehet pak. Sa është e ulës me del. 15 tetori është dita ndërkombëtare e Shkopit të Bardhë, ndaj dhe shoqata e të verbërve të Shqipërisë zhvilloi një marshim sensibilizues për të treguar rëndësinë e Shkopit të Bardhë si simbol i pavarësisë për të verbrit. Sipas anëtarëve të shoqatës, prej më shumë se një dekade, komuniteti i të verbërve po përballet me mungesën e mbështetjes institucionale. Fatkeqësisht, që nga viti 2009, pagesat për qytetarët e verbër nuk kanë pësuar asnjë rritje reale përveç faktit që kanë pësuar inflacion. Një protestë paqësore u mbajt edhe para Bashkisë Durrës nga anëtarë të shoqatave që përfaqësojnë personat me aftësi të kufizuara të shikimit. Sajmir Farrici, presidenti i shoqatës Shpresë për të verbrit, theksoi se personat e verbër përballen çdo ditë me mungesë infrastrukture të përshtatshme dhe me vështirësinë e lëvizjes të pavarur. Ajo që na shqetëson më shumë është se edhe pse është miratuar ligji që askush të mos ngelet mbrapa nga personat me aftësi të kufizuar, ne nuk kemi asnjë lloj përkraje, asnjë lloj mbështetje nga Bashkia e Durrësit, as edhe nga qeveria shqiptare. Jemi 6 vite pas zyr, jemi pa mbështetje financiare, jemi pa asnjë lloj projekti të fituar, edhe pse ne kemi dërguar projekte pranë Bashkisë për të implementuar ato projekte, sidomos projekti për Shkopin e Bardhë. Shoqata kërkon nga qeveria rikthimin e shërbimeve publike për të verbrit, rritje të asistencës si dhe mbështetjen e personave të verbër për të integruar në tregun e punës me pagë minimale.